Ndërkohë do të kemi një reagim të minutave të fundit ku kryeministri Rama në fakt ka reaguar pas akuzave të Partisë Demokratike se familjarët e tij kanë marrë toka në vunotë i Marës. Ivi Kaso doli në një deklaratë për mediat sot, duke akuzuar familjarët e Ramës se kanë grabitur 22.4 hektar tokë në vunotë. I menjëherë shëmisht të reagimi i kreut të qeverisë, i cili i cilson këto akuza që përdoren për të hedhur balt mbi familjen e tij. Në një postim të gjatë në rrjetet sociale Rama shkruan se po hidhet dhe kjo histori po propagandohet nga skleverit e nëngratës në balkon. Kryeministri paralajmëron një tjetër padi në gjyq për këtë çështje, ndërsa thekson se duzina e trashëgimtarëve të pronave të sërgjyshit në vunojtë të Imarës nuk i ka marrë ende certifikatat e pronësisë.